Gjykoko ka shtyrë sërish seancën për tragjedinë e Gërdecit, ndërsa këtë herë shkak për shtyrjen është bërë mungesa ekspertit Ymer Stafa, i cili kishte njoftuar gjykatën se nuk merrte dot pjesë për arsye shëndetësore. Lidhur me këtë pretendim të ekspertit, prokurori Klodian Braho u shpreh se nuk ka një raport mjekësor për ekspertin që mungon, dhe se gjendja e tij shëndetësore nuk e pengon që të jetë në seancë. Nga ana tjetër, edhe avokati Henrik Ligori, i cili mbron në këtë proces mediun, tha se është e domosdoshme prania e ekspertit të pestë, pasi duhet të jenë të gjithë për të dhënë përgjigjet e tyre. Në seancë nuk ishte prezente as ish ministri Fatmir Mediu, dhe as avokati mbrojtës Ardian Visha, vetëm avokati Henrik Ligori, ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, i ka paraqitur 113 pyetje në total, 5 ekspertëve që kanë përcaktuar dëmin ekonomik për procesin e demontimit të bërë nga Ministria e Mbrojtjes, për shkak të mungesës së ekspertit Ymer Stafa. Gjyqtarja Irena Gjoka shtyu seancën me 2 javë të tjera, duke i lënë në këtë mënyrë afat ekspertëve të paraqesin një akt vetëm me shkrim, me përgjigjet e pyetjeve të bëra nga avokatët e ish-ministrit të mbrojtjes. Seanca e radhës do të mbahet më 31 korrik në orën 9.